10 milion euro kilometri, 15 milion euro kilometri atje, rruga e pa fillume akoma, duhet me pas kujdese, put e shkurtë, po, po se dhe rruga. I shte ime me bë dhe rrugën e Velipojës, edhe rrugën e Muriçanit, që është në të ko, e Spitalin e Ritë Shkodër, se shumë gjera tjera një ko shumë shkurtër. Po ma dy 2 vjetës, duhet pa tjetër, që rruga nga Shkodrën, Tiran, do t'ishe dy fishu kapaciteti, apë. Ja, në qëfëse ka prioritet Shkodrën, qëfëse ka prioritet gjithë veri unë e Shqipërisë, qëfëse ka prioritet mardhënet me Kosovën, mos e lërti vetëm me rrugën që ka bërë doktorja, apë. Që edhe asaj ke vënë traunë. E ju dini shumë i ndimër në verë, në kone sezonit, që të shkosh nga shkodra në Tiran, mund të vej dhe 4 orë, edhe 5 orë, si nga Miloti, e deri në fushkruj apo në Rinas. Sëpse miliarda euro nuk shkojnë atje ku është interesi më i mafë, atje ku ka flux më të mafë të lëvizjes të qytetarve, por shkojnë atje ku janë rezortet e miqve, e klientve, e strategikve të kryeministrit edhe të qeverisë aktuale. Si mund të ketë tartë me shkodra dhe gjithë Shqipëria, kemi vëndi i fundit përsa e takon investimeve, shpenzimeve që bëhen në arsim, në kërkim shkencor, 29 të herë më shumë se ne investon Serbia, 10 herë më shumë se ne investon Macedonia, si mund të ndalet shpopullimi kur këtu është i qëllim shumë, shkatrimi bujësis, shkatrimi blektoris, shkatrimi prodhimit vëndas. Kanë bëndhe i kriterë tani. Po në duhet kesh mbidhjet lopë shumë që të përfitosh një subvencion nga e qeverisë. Po mbi 70% e Uh, gjitha tyre të uh, cilët fermerët që meren me këtë aktivitet, nuk kanë më shumë se dhjet lotë, se s'kanë mundësi, se si më bështet kush. Edhe ata që kanë më shumë se dhjet, marin 98 euro për kokë, subvencion. Pa e dini ju se sa merë një fermerë në bashkim në Europian për një lotë? 900 euro. Po mi do thonë ju Bëja, po mi moja këtu Serbia, 358 euro për një lopë, përveç subvencionit që merë edhe për gjdo litër qumështë. Macedonia subvencionon edhe për gjdo qenë për baktit, që mba nëjë, si për Marsi apo Blektori e tjerë si do konkuroj tani kjo fermeri në të në shkodër me atët të Serbis? Aqë më tepër e përë Balkani hapur, apo jo, e nëzjerë tërësisht të zbuluar e të pambrojtur? Kur ti ja kërceta ata ti me 20% pa filluar gara e fut në në kuriz? A ju mendoni se nuk i din këta mas një me dhjetësh në pushtet e në qeverit gjitha këto gjërat? i din, për po nuk e intereson. Sepse shpopullimi i Shqipërisë është program i tyre, është interesi i tyre. Gjdo vit, i kin 33 të rinj aktiv, 33.000, i kin më shumë për po, të rinj aktiv, dhe në skemën e pensioneve shtohen 23.000 pensionistë që shtohen më shumë. Dhe sot po vete një me një numri kontribuze me ato të përfitus. Êshtë një skem që përshkon drejt kolapsit të plot. 60% të shpenzimeve të një pensionist i shkon vetëm për ushim, për bukën e gojës. Dhe për i që për këto pasaj, kjo është një situatë, është një dramë krejtë tjetër. Ndaj dhe ne përveç programit tonë për i për arsimin që e shpalosu edhe për para disa ditë është në një të rjez shumë uh, aktive me propozime konkrete, ne kemi tani një prioritet shumë të rëndësishëm bështetjen e pensionistve. Nuk ka situatë më kritike më të rëndë humane, është një situatë që njërzore në cilë ndodhen pensionistët tonë. Nëse nuk eksiston një ndim nga një pjesari familjes që punon jashtë, apo këtu, ata do hën janë krejtësisht të asfiksuarë. Nda edhe do t'i kushtojmë një vëmëndje shumë të rëndësishme bështetjes së tyre trajtimit të tyre dinjitoz. Inflacioni vetëm përse ta konu shqime është gati 50%. Janë rritë shqime me pak të 50% për shqime në 2-3 vitet të fundit. Dërko që a indeksimi është tërsishtë i papërfilë është tërsishtë që sharak. Jo shikoni si shkojnë shmimet në shkodër. Ka vajtë shmime apartamenteve në një vit është rritur 25-30%, ka vajtë 1.200, 1.400 euro këtu. Ndikur ishte 600 euro. Me se, do t'a blej një qift i ri, një shpi, apo jo, 1.200 euro me 34 orë. Ku t'i gjej 120.000 euro? Ku këtu pagat, apo jo, jam 500, apo 600.000 lekë, Mesatarisht, të vjetra. Dy fish pak guhet në ulqin një grua që punon në fasoneri në raport me shkodrë. U leverdisë më mirë që kojnë punojnë atje edhe të këthehen këtu në darkë. Si mund të ketë perspektivë? kjo industri që ka punësuar ka shumë gra në shkodër dikur e tjerë, kur kjeveria qëllimisht e mbiqmon lekun, zhvlerëson euro, vetëm për interesat e saj, për interesat e pastrimit të, të legve, për interesat e importuzve. Përëndaj, e ka prioritet dëmtimin e prodhimit vënda, sepse ka agendën e saj, që është agenda e një korupcioni galopant, skizofrenik, që e ka rritur koston e tesës në mënyrë të frikshme për shdo familje të shkodrës për dhe për shdo familje shqiptare.